Kja është zakoni Allahut Azza wa Jall në ummetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu thot në Kurani Kerim, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk ndryshon gjendjen e një popullit përderisa ata nuk përpiqen ta ndryshojnë gjendjen e tyre. Kja zakoni Allahut Azza wa Jall te ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Nëse ju e ndihmoni fen Allahut Azza wa Jall, Allahu ka për t'ju ndihmuar juaj. Dhe Allahu është ai i cili ja forcon kompte juaja. Nëse ne përqipën një paracitmi neglijën, nuk e ndimojmë dinin Allahut, a do të thotë se dini Allahut asë dhe o gjelë do të humë bë asesi, a do të thotë se do të zhduket sunneti për nga merit Allahut asesi, kush humbin dhe kush pasojnë, lehet të ndërshëm Allahut në përgjigjet në Korani Kerim dhe thotë, thotë Allahut asë dhe o gjelë në Korani Kerim, wa in të te wallau, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Jo, nëse ju nuk e ndihmoni dinin Allahut, nëse zbrazni nga dini Allahut, atër Allahu ju ndron juve, ben popull të cilët nuk janë si ju, janë ata të cilët e ndihmojnë dinin Allahut Azza wa Jall. Lehet të ndërshëm, gjatë historisë ne dim fort e mirë se si krishterët kanë mit me qindra musliman në Kocë, me gjitha ta nuk kanë ardhë zojtës e Babilit që të ndimojnë muslimanët, po është dash me ardhë Salahuddin e Jubi. Tatarët lehet të ndërshëm, për 40 ditë 1 milion musliman Bagdad i kanë mit, me gjitha ta nuk ka ardhën e Babil prej anës Allahut, po ka arë Kutuzi i cili e ka qliru këtë vend dhe i ka ndimu muslimanët. Leo të ndërshëm, si ka mundësi që Haxhaxh ibn Yusuf al-Thaqafiu ta shem qabën, ndërsa e Braha mos të ketë mundësi ta shem qabën. Kjo në kuptonë se zakoni Allahut ka ndryshuan, ka mundësi pas kësaj kohë që të shemët qabja, nëse ne nuk rezistojmë dhe nuk e mbrojmë fejnë Allahut Azza wa Jall, deri sa karamitët kanë arë në qabë, në kone haqit, ditën e teruijas, ditën e Arafatit, i kanë mitë muslimanët, kanë dërë gjakun e tyre dhe kanë vjedhë gurin e zi 22 vite, pse ku ishin zojtë e Babilit, zojtë e Babilit nuk vinu ledhët të ndërshëm, për deri sa na nuk i thërasmi ata, për deri sa na nuk veprojmë për ta, për deri sa na nuk rezistojmë për ta, kja zakoni suneti Allahut në tokë, e ne nëse nuk veprojmë, nuk e mbrojmë dinin Allahut, Allahu Azza wa Jall na kërcënohet në Kurani Kerim dhe thot, ja ejuha alladhina amenu, me ejer të dëmin kumandini, fesau fejetin lau bi kaumin, jo hibbuhum wa jo hibbune, e dhilletin ale l'mu'minin, a izzetin ale l'kafirin, ju gjahidune fi sebilillah, wa la ja khafune laumet e laim, dhalike fadlullah ju ti jo e me jesha, wallahu dhul fadlil adhim. O, ju që këni besu, nëse ju e akëtheni shpinën dinit Allahut, nëse nuk u përpitni të ndimoni dinin Allahut, që ka ndodh? Ndodhin e Babilit, zajt e Babilit? Ja, Allahu ju shkatërën juve, ben një popër që Allahu i donë ata, dhe ato e dojnë Allahu në zdo gjëllë, janë ata të mërshirë shumë dhe i besimtarë, të bërshirë shumë dhe i besimtarë, janë të arshmër dhe krenarë kundra jo besimtarë, rezistojnë rrugën Allah, nuk i frigën fajsimit të askojt, pra leo të ndërshëm, inë të nësurullah, jenë surkom wa ju thebit e këdamekom, thotë Allahu azuajan në Kurani Kerim, ja ju ledhine amenu, malekum, malekum, idha kile lekum unfiru fi sebilillah, tha kaltum ilal ardh, o, ju që keni besu, përse kur thinni rrugën e Allahut, bani të ranë, bani të nga dalshëm, me ndoni shumë herë, tha kaltëm ilal ardë, jeni në gjitë për baltën e kësaj toke, eraditëm bil hajatit dunja, a jeni të knaqën me jetën tuaj, a jeni të knaqën me komitetin tuaj, a jeni të knaqën me saltanatët e dunjas që jetoni dhe ta, a jeni ju ata, që ibni përbërsi dënjas për akiretit, aradidu mil hajatit dënja min el akira. Shok të bejamerit Allah dështuan, kur disa nga ta e donin edhe prej diçka prej dënjas, kur disa nga ta lakmuan në plaçka të dënjas, aradidu mil hajatit dënja min el akira,
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل دينا سبلاج كت الدنيا قاسي ما آخرتي تيانت وقلة يانت فيش تترندمت صلى الله عز وجل القرآن الكريم إلا تنفروا إلا تنفروا ناس نوك نزيد تاني ذفرا باني تنديماني دينين الله عز وجل يعذبكم عذابا أليما الله قام يشن يشيو دنم تذمشا ويستبدل قوما غيركم الله وأيون دريشون من يرزم تمير سيو sakrifikojnë për dinin Allah, e ndimojnë dinin Allah, e dojnë ahiretin ma shumë se dunjan, jestep dil kaumen gajrakum, o la të durruhu shej ah, dhe ju asgjo damë se një bani Allah të asgjo gjel. Qka po pret? Po pret që të ndryshosh? Wa fi dhalik, feljetë nafesil mutë nafisun, Allah të ndërshëm, nëse ashtë për të garu, garoni në ketë sakrificë, garoni në të mirat për dinin Allahut Azza wa Jall, nga se sunneti Allahut Azza wa Jall, ashtë Allahut të ndimon besimtartë dhe të shkatron zullum qartë. Vetëm sunnetin e pejgamberit Allahut neve në ka bon sebeb. Ne jemi sebeb për dështimin e muslimanëve, nga se jemi konë pjesë e be pjesë marës në dështimin e tyre dhe ne jemi ata të cilët kemi mundësi të ngritmi krenarin e islamit jemi ata të cilët kemi mundësi të ngritmi sunnetin e pejgamberit Allah mirë po kja është ndërën tërë mos pritni mrekulli prej anës Allah mrekullin je ai që Allah ta kalon ndërën tërën ndërën tërën Shkopin e musajt e kënë dërën tëne, ti e aji cili e ndryshon gjengje në muslimanë, ti e aji që ke mundësi të ndimojsh dinin Allah, pa ata mos i fajsoni të qertë, dhe mos thuni se qertë s'po bojnë, nga se Ebu Bekër si di, kur radiallahu anë, kur njerëzi pas vdekjes pejgamberit Allah, njerëzi të braktisin dinin Allah, krej dalin për islamit, dhe paracitet një njeri gënjështar, mose i glemë lë këtë dhebit. A Ebu Bekër rinde o zoti madh, në i qo e babilt, o zoti madh qo në guralecët, apo Ebu Bekër si di ku tha vëllaj, tha ka me luftu, ka me rezistu, vetë Ebu Bekër si di ku, do t'i luftën gënjështarët, deri sa tha për Ebu Bekër si di ku, tha deri sa, të jetë gjallë Ebu Bekërit dhe dhe i sa kom të Ebu Bekërit të mojnë ta do të reston Ebu Bekërit vetë mas i këshirë të qertë mas të i qertë s'po bojnë ty që ka po banë Ebu Bekër si diki nuk i shqitaj qëtërë nuk priti që Allah u qënë Ebabil Ebu Bekër si diki ku dërgon Khalid ibn Walid që t'je të regon Musaj lëmë lë këtë dhebë se Muhammedi sallallahu alaihi sallam nuk kalon gra pas ati kalon burat të cilët e mbrojnë dinin Allahut azza wa jall pra Ebu Bekri e dynte sunetin Allahut se Allahu nuk e ndimon një popull për derisa ata nuk e ndimojnë dinin Allahut Allahu azza wa jall nuk e krenon një pasuës të pejgamberit Allahut për derisa ata nuk rezistojnë sunetin e pejgamberit Allahut in të nësurullah jënësurkum wa ju thebbi të këdëmekum nëse ju e ndimoni dinin Allahut Allah ka për të ndimu juaj ka për të vërcu kam të juaja Allah e ka po këtë zakon në umetin e për nga merit Allah pra nuk i presmi në zojt pej që elim e asë nuk shpresojnë pej tyre e ata që pisin ku andim Allah me këtë këto masakra që bënë zullin të këtor na i përgjigjmi dhe thojmë ku jeni ju ati janë muslimanet qka bëni ju për këtë arsije ndodh edhe viktimat e muslimanëve nga se ne presmi që ndima të jenë nga që ilip ndërse na në tokë nuk e levizmi as një hap që të ndimojmë njëri qëtrit s'pa ku të të ndimojmë dinin Allah s'pa ku që të ndimojmë sunnetin e pejgamberit Allah lusim Allah në azze o gjell që Allah të nëjfal më katë lusim Allah në azze o gjell që Allah të në përshin me rahmetin e ti lusim Allah në azze o gjell që Allah të në dimtar të dinit e ti